Daj, ku je marë burrë? O daj! Kush be, qaj të thona? Jo, që ku jam në stret? Pasha perenin, pasha të lumen Allah të kije ftika dhe kërkon tokë të bukës në kije. Po çfarë Albini bre qaj të thona? Abdixhiku, Hykmetja dhe Parisi e kanë rrotullu lojën. E kanë bo pikë 5. E kanë kthy diasporën për veti LDK-ja numër 1 për diasporës. Jo, që ti kërka nuk je, ti po më doket edhe je të bo hajgare. Politika, hajgare dhe politika nuk shkojnë në stret. Unë është më ngull. Po së bune sonte me Lumirin. Mas një jave 100% ke më bo. Shumë kam besim në Parisin, ai është të bë revolucion. Hajde të së... Hej, se edhe nuk kam vaktin e shumë se e kam qelë një firmë, doja GmbH, me renovime me... A di soniri për zredve, që të thënë? I ka ne, unë veç votën e qës ati Lumirit edhe në peshteti s'du sen, unë veç arbajtën, unë punek nej. Haj, haj. O daj! Ka hine të Daj o! Që për dire hina daj. Asha zotim këtu ta? A një më falë daj, se dita. E, a mu do ka tha si ki qelë firmë? A do këtë doja, a ma shehunen, a do këtë doja që rane hamboria? Jo larga sa, jo mos e bëzë. Jo mos e bëzë. Normal, doja GmbH, arbeiten, renovieren. Oha, a një urime marrë daj, inshallah, të hec puna që shumë mas miri. Veç Pa po ke mujtë me mbjesysh, bo nej punëtora. veç po mbjesysh, tre punëtor, tre argat. Të une do të migro. Ja punëtor, të une jam e drejta, ja argat, argat, slav. Ja lo 10 që në ditët edhe hiq i grohi si slav. E ka Ja, shit, kurseu, po, e ka shit, kurseu. e ka shit mëthën, hajde, graje. Ah, Daj, me të kallëzu drejt, bash u gëzova si pas ke qelë firmë se më ka lypi njerëz e kom do parket me ma ndrujën dikun nja 70 metra katrora, kishe mujtë bërë me mi ndrue, me mi Ai, qitë ai. treja, me hekë, Ja, ja, vjeta ja, treja. ja, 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 ja. Pse? Ja, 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 ti pas ke problem me hidis. Unë e kom qelë firmën me prish. Ua, dhe çfarë firme ko ka kjo daj me prish? Ja, Pas shoku ta më jam, i kur. ja, shoku jam pesodit qasnjen, me prish Praga. Doja GmbH kaputën Pragën. Ah, Edhe kesh ka i resh 70 vet, 70 mërgimtar kesh ka i resh tash. 2026-ta, mareshin shpi edhe që qishin Praga. Pragën që kash, 2026-ën. Gjinja e plak, nuk mundë me ka përsyje. Rëzohen plakat, i thejnë hund, i thejnë brit. ah, Shoku që jam. pishe, që pasha zotës na pas ka shku menja, puna e Pragit si nuk mumen, plakat mi këcy. 2026, bre, bëne bre rafshi që atë praka, bre, në unë një kojsha që është kjo me mërthua gjinja prak. 2026. Pa i vogël, bre, do e Prag vish 5 cm është nuk o ma shumë. 5-5 për gjinja e plak. Gjinja e plak nuk po mundë me qumë mëthë. Ah, Ha bre, ah, qa, fel, he, fel, qa bënde. Hajt, hajt, hajt të këshy. Edhe kjo natë me hare, nisma u pre, Prago e ka ngre, Bilolin e ka re, Koka bo halla kom, edhe e piskom, në Aleanc, poli koka me ton kom. O s'kymi që ato drita se që t'note prita Gjum boba dinamita I tremti sa hibrita Kush pehani i pari Qa e analist djali Se e ka morë molli Me pot cop dinari O hajde luj qyqek. Keni qata Proga se urdzun do bloka Jen met për shtoga E u ik na foka Hiqni këta gërnoqa E kur mos ju poqa Vinishti një koca Bre ju hongt moca. O lezi qatu Drita e hykmeten drit qitma Liste sërbe thirma E Milonin këtë birma Kush pe hani pari E ky Albin djali Me evropianisi E zajetnicen e prishi. Oh. Doj, ti a ke qelë film, a ke qelë rinora kohë, se tashma ke përzi pak. Unë thash që doja GmbH kaput Pragën. Ah. Aty ka me helte, ka me gjithçka. Ja kena me hjek që ato. Se, kush është ai? Kush është ai që vjen edhe i bjen njerëzit i jashtë edhe nuk e ka lë Pragën? Diktator! Ai është diktator! Ato do të me mshel, me mshel në burg, se në njëva berët për zhanit të thonë. Edhe kongi kanë qitë. Po, të qitë pushkë. Po, a në luftë s'ka luftu hiq? Me alti me ujë, u gjujke, u gjujke me glaukën me alti me ujë lueshin kërë të Santea. Prishtinë edhe pishin macchiato. A ma mirë që ashtu doja, mi marrë altine me hinot burra, sikur ai Dardani, ai Dardan Gashi. Se çaki, se çaki, o da them, ma shumë kanë pos, o da të burra arme se Austria kur u kon, kur s'u kon që këtë diktatori. Ha. Eh. Po e pe që e rraj, ja u merr popullit këtë, edhe armët, edhe ja u ka marrë edhe shnetën, edhe këtë, tash ka me ime ja u marrë edhe kreveta. U, u, doj, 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 mos në të mërë doj, shka ku ka bo kështu doj. Po ti ko ke bo mili, militant. Unë shumë kam kësi besim unë Parisin. Ah. Me Parisin kena ndërtu krejt. Me pak unë Rugova gjallë, me pa po qitë Parisin. Në ven ja kishtë dhonë shallën. E, e, kë me Diona Dibala, ja që që ko janë. Me që grek, e kam po gjinë në Greqi, e ko boben grek. Ah. Ja, bre, janë shpifje këtu, shpifje. Po, po tani fort, shpifje, shpifje, është që është ka 3-4 votuese ne që jemi së shpifje tani ma zgjedhëv ka pi boca ujë. He. Doj, shka po të merr menja ty tash? Meritë kujna ke kjo si na i heken sanksionet? Evropa kuder, Evropa kuder, Evropa lavire. Hënë e tën se Lumir Abdixhikun veç me dëmtue në fushat se kanë hetue ja kanë një erën fitores diasporës rrënoft Paris Guri. Ja kanë një erën që pe marrin 60% për 60% në nis. Edhe ja kanë hjek sanksionet në kohë fushate se gjithë kjo Evropa kon lavire edhe në 93-shin edhe 57-shin edhe 83 si nuk i di mirë si të data, gjithë e kanë do Shqipnin e kanë bo copa copa. Kjo është Vallaj do je gabim. kurth, është kurth e direkt e Brukselit zyrtar ndaj pasardhësit Rugovës Paris Gurit. Ja bre daj unë e njeva si Bedri Hamza i ka hek marrë burë. Bedri Hamza je po i ka hek ai Tahiri. Ah, Tahiri pas ka heka? Edhe urën e ka maru ai. Tjerët shkoj festojnë me gërshon atje me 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 asi izilira. Me izilira. Ja shuj doj se jam gëzu fort se na i kanë hek ato masa ndëshkuese si po i thoj. Ato nuk i kanë hjek veç sa për me ja dhon këtina pro rusit, me ja dhon pro rusit zgjedhjet apet edhe apet i qesin janar. A thu, po ta merr menja si është diçka këtu Evropa si me qëllim diqysh. Okej, Veç me Nimon dëmtu Albini ta. Paris Gurin, veç me dëmtue pasardhësin e Rugovës. Ah, Ah, se ja, A pishe, di pse, a a di pishe pse, Evropa a shka di bën. pse po blejnë orën e për ushtrinë? Po me në për Kosovën, diktatori me në për Kosovën, a? Njëri E, po, Rusisë me kam. në për Kosovën, a? Jo, po kur vjen Rusi me pushtu Ballkanin, me myt na veten me orën tona. Ah, Zot jeni ju të LDK-s, a? Rnoftë Ibrahim Rugova, kush nuk është me Rugovën është me Serbi. A me s'dashtë me thonë daj lavdi. Rugova sa e nuk është normal. Pa, di po ftër të kokërë dekve. Qaj të thonë? Ai, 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 le, me ai gore me LDK nuk bën. LDK pe vitit 60 është. Ti bën lume Ja, ja. një që erdh Paris Guri edhe e pshtoj. Se u plaken, s'mushin me kapërcy pragën, tu shku më pshurë rëdëshën. Aha. Po që doj se është edhe një aty si po del e Juvi aty në LDK. Si po del fort e po e kritikon Albinin ama por shtesat e fëmijëve po i merr. Tash bile ku të lind prap kam me i marr edhe shtesat si lehon. Po Ageveli i ka qitë këto, e kam maru këtë sistemin, u kon nardhje, u kon kjo për më i rrit shtesat e me dol. LDK e ka qitë këto, që i të thonë? Të e ndorë veç që e kanë gjetë hazder edhe veç i kopin dokumentat pe fijokave dhe në shkrujnë. As vetë se din që ko. Krejt E ato besa bova. letra e në të dëk. Skënder Hyseni ka lëshu viza. Kush e ka qenë shampanjen i pari në Kosovë për viza? Cila parti? A LDK. E, po shoku jam. Po, Jen kon dikon, jen kon, u kon i nisje. Jala, një këshi ke Jo. e tha, ala, sot tha kom bo tha thmin. Tha shjeva la se dje pa mas nën mujve ke nis. E. Të fore tha shkëshin ke të tërkuna. Apo i bjen kështu doj, apo i bjen si tash ky Paris Guri yt, edhe Radojčićin e ka njek, edhe Veriun e ka çliru. A ka pas bojnë s'ka në kohë LDK-s? A ka pas sulme terroriste? Ja s'ka pas. S'ka pas nevoj. Pse? Një kam një fap zale që t'ke isa nej, 6 muj blëkaj ke udhë. Një fap zale. Edhe plus ka dash me maru murin aty të ura, me hjek qofe, nere për gjithmonë mos mi pata. Tash, Qitë një muri atje 800 metra mos t'i shohim heq edhe knej bojna se fo blejna BMW-ja që si senesh. Qa janë këto armatime këto me thirë këmbë? Bile, bile doj, Apache, Mas e kena me për- ble, kena me ble Apache, thika Amerikan, CRLF, KRMF. Ek mëre bina naj, lap, ca naj, me hongër diçka. Hohet Apache? Hop. Jo s'hohet. E? Edhe apave, mas e përmene, mas e përmene tash këtë farë gurin, Paris gurin. A pave në intervisti, sa bukur e dha, sa bukur e spjegoj. Tha edhe në shtimje, tha. O rrit LDK-ja. U rrit shumë e të madhe, po ka pas tren bugar. Ka pas tren bugar, Tren ka pas bugar. vjedhje. Ai sa me kurteshi ai sus. Sus. Do më thonë shtimin e mërtë, tash pi merrni edhe Gjakovën me vo, Çak. Ku do një me mu vu e pa nalë, vu, ma Me vlla. vu e pa vu do të me je kët diktator. Çka të mu me vu e së gjoke çka të na a, shani, hajde. me shko, qërë me zgabone, me s'ma le Parisin me shku një nik, se me bo me shku një nik, tash e vakti mishit e së gjukit e po m'jep kur së gjuk. Parisi është shumë inteligjent, nuk është Abdullah Hoti. A, okej. Parisi është Ja, pasardhësi tash. i Rugovës. Ai ta merr së gjukun edhe e hup, udhës e hup. Banaj asi sen. Ta merr së gjukun edhe e qiron, ai nuk e bë pa qirue. Ja, e plastikun. Pa Se nuk lastik, a? ka plastiku. A, okej. E, pa lastik e han. A, mirë shumë. Ja. Se atë e kisha, e kisha dro se ti hanë me gjithë lastik. Ja, se nuk është i shëndetshëm për organizëm se zaglavitet luk. Ah, okej. Po, ja. Ja, pa lastik, ta shkush.